Jemi në fshatin që la pek të Lipjanit, Abdullah Bejtullahi, 5 antarë. Përshëndetje. Amen. Qështë je? Pa i mirë me vallaj, për ka përsej, për ka përsej. A më nëshë me thëmë dhe fjallë, qështë për jetën? Ha? Qështë për jetën? Pasha zëtën me jetu, me zë. Pse? Ska rruga, ule, së përmë në dalin. Firmashtet e pashri marrë nga bakë pështetit, për ty me la dojnë. Sa për marrë pështetit? Po i firmarëm se të 150 euro, 178 që aty ka bakë. Edhe me qatu? Me qatu, për mu në bërëm i që të me vetë. Apo den një denë për mu? Valahi, qikat, në shkulli kam dyja, djallin, nuk për dalin. Nuk për dimi amajt, vetë pak jem asi, jashtë asë për dimi. Qka i asi vetë? Jem dëptu. Pse? Së për moj. Men për mire. Men për mire, mes me bilim natën për të mire, më mire në men, që me konë me pas në jetën, me përnu, me pa përnu në zbën, a për këtër, i jam marak me përnu, është të moj, së moj, qërtë, shame po, me ka përqy, se pota me që hitë, së më bërgu, për me moj. A, atë në mënë në e kush, Abdullah? Ju, vallaj, për zëti, edhe kretemi, se ju, për zëti, nukon ka një mukë. Halas, djetë të me kush, një mund së më ka. Mes me kohë që një sesioni pak që këna morë, na i nale të na jo, vëlla, na i nale dy së për të kujnë, timi si për mërë të, si hini, basi më stafë, na i nale. Këtë sesioni, pa mi bojë një penzija. E tash? Tash vishë me që të temën. Penzija? Po si penzija. Dhe, që ka kam jam uasë. Si ka e marit, dhe së dhe. Kusë të dënë, s'ko! Pasha zëti drejtë për t'kallë të mi fëtë është ma suti për një shpi. Pse? Pu, që a për puja që ke? A, jemi, kja që të dysurëve e kam krejtë. E jemi, a? Pun pikë, që a kjem pikë, që a rëmë asit, ja këm rruqë. S'ka ploqë, a? Ju, vallohi vetë, ja këm gjitë si letër që të se e rohë krejtë, ja këm gjitë që shku mujtë. Ka ku mujtë që shku, s'ka ku mujtë, në ma këm gjitë Su kalbën krejt, mi ka fali që ti në kësht, që ti punon njoni. Shkuva, thash, vallohen nuk kom përë, thash, hajta vlase, nuk më dhejt një shka. Mes me bobeset i një qineve, ja kum dhonë. Mes me rajt, ja kum dhonë një qineve, thash, qire, erdi po, thpi, thash, për ti fali krejt. Qështu, po? Si, këni jam në zuj? Minaver. Minaver. Minaver, a mund më shumë në thonë të fjallë që shetën? Tyve, qështu, A është të shtirë me jetë në që të gjendje? Të shtirë o, shë me më. Po i valoj bre, si të mbohet në nëse presë, që a djali shë allat mbohet e ve bujën në nërë të në herë. Pse se presë? Pse thunë se presë? Ha? Unë e se presë i këmë bëndë të vjetë. Pese ka që, shka o, shka me vjetë për shkujë. Ka me më konë që jam i zëti që me punu unë, ka lajë, pa e bëhë se kësha lonë. Isha i t'i këmë Gjermani me bëhë. Isha i, këmë i, kësë mi të vajsat, dhe i zëti si jam që punaj. Zanat s'kam, kërë që ju, qaj a pjesë t'isha, t'isha, hu, me paskon, hu, vëllaj. A ish bosh mija, shamë, po i qëllaj këm, që ta thmi, në disha, në këta, në herë, e marë. Ishe pas qef me pash për të rejt djallë. Ha, qysh t'ko që e po t'i zëma, vëllaj, kam e qaty, a mështi, me një sëmë qaty flerë krej. Urë që aty, që tu, që të kuj këmë bo, e ka po që aty, e këmë bo kuzhin. Që aty, e këmë bo, e këmë bo në domë, që aty, e këmë bo kuzhin, që ngurë. Në tomë, mishka ti, ka vej, ka vej, ka mësia, si shumë ka mja po. Edhe këmë lu, po këse pi, krejt, pi. E këmë në rrundi që në mitë, e ka këmë mundë, mi ka në falë, ja këmë në rrundi, që aty, që aty për në pi, që aty, një mjështë të ta marë, a gjohi, se dyre kështu për pi e për anë. Tavan s'ko he, vishita e ka. Ja këmë qitë të lafte, se me bo bura pëhen, bura, ja këmë qitë të tulla kështu, bura pëhen, tëra, kjo mullok nuk e dënë, hisë të mullok, kjo letra, kjo letra, si pëllake, vishë përra këmë përstrava, e ka, që me bo, të në ca, shimë që me. Abdullah, në këna arme të një shvim. E zëti, jam bo, gjëlesë, po dishe të shëta që me thonë.